Po, se kemë votuar. Se keni votuar? Një, ministri jodin se veri ka dalë. Se se keni votuar? Për arsye se mendoj që e marveshje nuk është qenë, nuk është dashtë me bëha në të ko, nuk është dashtë me bëha matë për mberje, edhe kur nuk e kisha për kra, marveshjen me kishën, se ki për kra, a ki hi në qeveri me partit pro-ruse. Knej se ki për kra, pse është kundër interesave të këta. Ta shupe për sërisë dhe herë, në qeveri nuk ka partit pro-ruse. Sko? Jo. Sigurt? Sigurt. Më falë, pe qëtunit që e kam votu, hajde po bona majhë sakë. Votat që i ka nërë saj qeverie. Ata duke në qeveri. Nuk janë qeveri. Mirë po, ata e kanë votu qeverisja. Ata prej marveshjes që e kanë bërë. Po koalicioni e ko. Kryetari i parlamentit. Qeveria krejt u takon ministrat, zëvendës kryeministrat, kryeministra, partive euro-atlantike. Po korektoj vetën nëse them që kjo qeveri është bo edhe me votat e partive pro-ruse. Ashtu është. Ashtu është. Okej. Që kjo është e sakt? Dy parti, njëra 4 deputet, tjetra 9 deputet. Do me thonë, dritoni sa kemë pushtet, gabim me nënshkru me kishën ortodokse, po ju me bo qeveri me parti ruse në regull. Se këndë, ka dalim... A është t'i përkrite pak? Ka dalim, ka dalimi, jo, sa është aspak, me nënshkrua, edhe me veprua, e në drejtim është një, dikush me dëvotua, që ti me implementua politikën euroatlantike, është dy... Sepse nesër qaj tërdzën nëse si pëlqen drejtimi e vratën. Të mërzojnë se unë mi ju përshtat asaj politikë kur. Nëse se a i do mi ju përshtat para me ju përshtat politikës tonë, e ka nënshkruat se i përshtatet. E ka nënshkruat se i përshtatet. Edhe nëse se i përshtatet, vazhdojmë. Nëse se nuk i përshtatet, a i nuk është ma partneri jonë. Unë, ata që kom nënshkrua, e kom përsrit disa herë, vetë respektoj. E pse kom përsërit pjesa e principeve e programit qeverisë për mua, ka problem me nënshkrua. As një sekund, sepse e është pjesë e bindjeve të mija. Por, e kom nënshkrua me ke mandici kryetar. Edhe vetë e kom respektua. Ata e kanë respektua që me votua qeverinë euroatlantike. Kjo qeveri e ullëhec, përsëris, politike në jashtme edhe të mbrenshme, në qeverinë euroatlantike nuk janë pjestarë të subjekteve që cilësohen të pakit sërbe që e kanë opcionin e tyne pro sërbë. Nuk janë në qeveri, nuk janë ministra, nuk janë kërëministra. Po në dikem kanë, me gjithate.